Malezia është një vend, është vend kandidat për të futur në BE dhe Bashkimi Evropian ka rregulla mjaft të rrepta për sa i përket të drejtave të minoriteteve. Mjaftojmë të kemi parasysh mënyrën se si trajtohen minoritetet gjermane apo austriake në Itali apo anasjelltas. Pra, a duhet marë një veprim në drejtim të njohjes së Parlamentit Evropian, njohjes së vendeve të tjera të paraqitjes së fakteve reale të jetës së dhe të shkeljeve që bën qeveria e Malizi ndaj shqiptarve në Malësi edhe në shqiptarve të tjerë në Ulqinë edhe në Pllavën Guci. Po ju keni drejt me pyetje edhe duhet të jemi real se jemi vonuar shumë. Për këtë ndërmarrje mos ta them edhe atë se nuk janë ndërmarrë aksionin këtë pikpamje, ne kemi bam lidhje edhe në Washington, edhe New York, edhe... Ja, po shiko, është një gjë, bledhe mund bëjnë në Washington, në New York, por bledhe duhet bënë Bashkimin Evropian, sepse Malezi nuk synon tjetë pjesë e... Ata deshta të them, ne duhet çështjen kryesore t'ja paraqesim Parlamentit Evropian, organeve të ndërtet ndërkombëtare në Bruxelles, edhe gjyqit në Hagë, sepse ne po shohim se asnjë lëshim qeveria Malizi nuk ban. Ato lëshime që ka i ban në mënyrë kështu deklarative për t'i plotësuar dëshirën dikuj, është vetëm një, si me thënë, kamuflazh, apo një mjegull që të qetë në sy, gjoja nesër ma mirë, ma mirë. Por, unë duhet të them një gjë shumë, shumë të vërtet. Qeveria shqiptare, konkretisht Tirana, zyrtare, duhet të ndërmarë masa në atë aspektin diplomatik të ndimoj shqiptarëve në Maltezi. Përse po i them këta? Po shqiptarët nuk i kanë borç kërkujt. Edhe nuk kemi nevoj neve të ulim kokën para shteteve të Qinje. Ata nje në kanë borç, ata nje në kanë faj, ata nje nuk në pranojnë shumë gjana, me gjithë se në Evropa i ka normat e veta demokratike, i ka ligjet demokratike, mundimi ashtë që të nafus në bashkësinë evropiane, në bashkësinë evropiane është janë shkelqyëshme, por unë nuk duhet të luhet loja për Malizi të futet si të thush në qef, a në admirim populatësh shqiptare, apo shqiptare në përgjithsi për të marrë një vot dhe Malizi të kaloj në integrim, jo burri dhe. Ne duhet t'i vend për ngesa malit zi deri sa mos t'i plotësojnë gjitha kushtet e shqiptarve edhe të komunës, edhe gjuhë zyrtare shqiptare, edhe gazetave shqiptare, edhe medjave shqiptare, po qka është ma kryesoria pronës të cilën ata zduhen të ndëgjojnë për ata. Kjo komuna që e kanë lanë ata në platformë, unë thashe dhe parë, nuk jam frigacak për ata, por nëse komuna nuk jepet e plotë, por me të si një gja figurative, administrative, zyrtare, e hies, apo e protektoratit të Podgoricës, pa e nuk është komun. Atër është një veprim të një zyret vendit, ku i kalon disa gjana, të punojnë disa zyrtarë që marrin rogën, e në vërtet për populatën kur një fryt. Astë ardhu në ndet taksa, që duhet ba, për frytet tjera, dhe asë ato veturat, autoveturat të regjistrohen, pa tjetër për krytë, komunet, dhe as rogat të cilat undajen, për shemull, pensioniste e tjera, tjera, gjitha këto kontribute që duhet kryua një komun, duhet ba me kompetenca. Unë edhe njërë, për mos dyfishoj fjalë, nuk e besoj se një platform e një kërkeset të tilë pa i njoftuar organet nërkomtare thjesht të Evropës. Do të vonohet, do të ketë prapë thashet theme, dhe kur është fjalla për këto të thashe të theme, po e lidhi tash me protesten në Vuksalekaj që kanë veprua ata djelmosha për të ndalë me fjallë tjera, marrën e tokave të shqiptarve të Vuksalekaj në vërtet të aty të Malësis, ata kanë veprua jashtë zakonisht mirë. Po më gjithë është një fakt, asë një parti politike shqiptare nga partit shqiptare në Malëzi nuk e mbështeti, pse? Tu duat të vimë. Ata djelmosha, unë personalisht në punë të tyne efektive, nuk i njo. Edhe nuk është lehtë të japsh nota vlerësuese qoftë pozitive, qoftë negative prej vendit ku nuk qëndron, a nuk i shef me sytë e balit ose nuk i përjeton.
Por gjithë si tjetë e përjetuame atë protest është dashtë me e përkra. Gjithë malësia e male, bile edhe nga plava dhe gusia edhe nga ulqini. Sepse, tu e mbrojt atë pronë, naturisht se jep horizonte edhe për këto vende që i përmenda. Po kështë e bukur ajo që për pronat e tua personale, konkretisht nuk e di, por e besoj nga televizion i keni të njoftuna, dhe ujdu shiqit. Sot është vnesht e kombinatit të hardhijave atje në vërtet 13 korrikut apo 13 jullë si thonë ata. Aja është pronë e malësis male, a duhet të jemi real dhe duhet të pranojmë në vërtetën. Nga dopsit e atyne që kanë qenë përgjegjës, kanë dole dhe shumë dopsit tjera. Se nuk është dashë që në fillim me lejue lanjën e aty në tokave. Në fillim. E kom fjallën kështu. Pse po i them këta? Kur është dashë me u lanë disa toka, për disa ndërtesat e punëtoreve Radio Edakic, atje prancemit të Dinoshës, ne gjithë shkuam atje. Ju përkrahme. E le ishim bashk. Po kur nuk je bashk, dhe nuk e thuen një fjallë, të përpikt, konsekuente, dominuese, po të shefa i tjetëri se jenë një pakic, atëheri jetë mundësi edhe të manipuloj me ty. Unë nuk jam për ata dhe s'kanë bë absolutisht mirë subjektet shqiptare, në vërtet ata që i thonë vetës politikan dhe prezentojnë popullin në parlamentin e Malizi, pse mos të shkojnë protest atje? Dhe, ndëgjo, për flamurin që disa gjenë komente në djaltët dëmajta dej për flamurin e malit zi, po duhet edhe prate të regulohet një platformë. Nëse ne nuk e duhet flamurin e malit zi në troje shqiptare, duhet thanë. Po nëse me kushtetut të malit zi dhe me pjeset nërkomtare të parlamentit e evropian e tjera tjera, ato punë duhet të ndahen. Por mbi gjitha duhet të ndëgjohet vullneti i popullit. Po, atërë duhet vendoset edhe një ligjë, edhe në shtetet bashkuara, nuk mund të angresh një flamur vetëm posë që flamuri shtetëror Amerikan në të njëtin vend. Kjo është e natyrshme, po pse lejohet në Malë të Zi, ju keni qenë dëshmitar vetë, që të ngrihet kamjaft tregtar kines, të ngrihet flamuri një restoranti në kines dhe flamuri kines, dërsa po të ngresh një flamur shqiptar, unë daloka? Kjo është thjesht me përfundue edhe me mendim edhe jo filozofike, por me mendim thjesht të drejt dhe real. Mali i zi flamurin shqiptar nuk e donë. Historinë e Gjergj Kastriotit, mali i zi luën kamuflash. Gjuhën shqipe, është, këta thonë kemi shkolla, po nuk është mjaft kemi shkolla dhe ne për ato shkolla nuk e shet një emblem të Shqiponjës. Në gjitha shkolla në Mali të zi thjesht të ashtu po kufizohem, por unë në 8 vjeqare të Tuzit dhe në gjimnazin e Tuzit nuk kam pa ndo një Shqiponjë, përveç flamurit të Malit të Zi dhe mrenda në përklas amblemen e Malit të Zi. Kjo de facto tregon se Malazes asë një herë nuk kanë lanë provë që Shqiptarët në Malit të Zi tjenë një nacionalitet autentik të këtyne trojeve si e meritojnë, si duhet të jenë, si duhet të nderojnë edhe nacionalitetet tjera, si duhet të barazohen, sepse për integrimin në bashkësinë evropiane nuk ka kush që të prenon ty nëse ti ato nacionalitete nuk i barazohen me kushtetut, me ligje, me njane, me tjetër. Mirë, tani, për gjendjen aktuale të shqiptarëve në Malit të Zi, kush e ka fajin? E ka fajin qeveria e Malit të Zi? Numër një. Apo e kanë fajin edhe shqiptarët që s'din të mbrojnë të drejtat e veta kombëtare? Ata që e njofin fort mirë malësin dhe tematikën e malësis, nuk e kom fjallën për histori dhe flamurin dëqic, aty në qoftë lavdata. Ata e meritojnë historinë e historive, përmendore të përmendoreve. Meritojnë që kështë 100 vjetor pa dëqicin, pa dëgjëllullin, pa gjitha personalitetet të rëndësishme, Luiz Gorakuq e tjere tjere, Nikol Kaqor, nuk mund të jetë sofre për bashkët si e kom të saktua vetë dhe një flamur të valoj për gjithë shqiptare. Duhet një flamur të valoj për gjithë atrojet. Këtu të ashtë në pyetjen tuaj, si mundet, fajin e parë, apo kuzën e parë që ne duhet t'i drejtojmë qeverisë Malizi dhe parlamentit Malizi.
Numër 2, duhet të jemi shumë real. Edhe ne kemi faj. Sepse në mos bashkëpunim, në ato mos marveshje, në mos përfidhje të fjalës të njëni tjetrit, në mos kërkesa që ti në një mënyrë i ignoron, i saboton, nuk u afrohe, kush do qofë? Vetëm kisha për ti ignorue nëse ndonjë spion, ndonjë bashkëpunëtor i malitëzi, ndonjani që punon për politikën e malitëzi homogjene, hegemonisë që janë, nëse ai vërtet ka veprue keqas në botën shqiptare, dhe se ashti i njoftun për atë, me atë person kurën jetë as kisha për të bashkëpunu dhe as duhet bashkëpunoj. Por, këta djelmoshat e ri që janë filiza dhe ende nuk kanë përvoj politike, kisha për t'i këshilue që të veprojnë t'ja ulan edhe masës, t'afrojt masa, t'jen bashkë, mos të rajnë gjokës se cili që ka rajnë gjokës une, vetëm une bana, atëherë drejten me pëthanë i alloll e mërzit me fjalë tjera, edhe bashkëbiseduesin, edhe atë qytetarin, edhe popullin, e thotë pritë, nëse kjo niset nga interesi personal, atër ku që ndronë ajo e përgjishme e popullit. A duat them, mbi gjitha këto biset, të foljuna, thashuna, fyemje besa, shumë të papëlqyeshme. Edhe në aspekte të çështjes kombëtare, po edhe në aspekte aty ku nuk duhet prek në vorre, nuk duhet të fyesh dikani në aspektin religios, sepse besimi është për ty të Zoti i lirë, po unë disa ere kom thënë, si e kemi ne shqiptarët besimin? Besimin e kem shqiptarë, fjalë shqip të Zoti shqiptarë, Zoti shqip në ndimon, dhe na shqiptarë të veprojmë si shqiptarë. Unë jam kundra ekstremeve fetare. Pse? Asnjë të mirë nuk sjellin. Ashpërsojnë gjendjen, ushqejnë dhe krijojnë urrejtjen, dhe shumë e dëmshme, në një popullat malësisë male, edhe të plagusisë, edhe të krajsë dhe ulqinit, për në tonë botën shqiptare me fjalë tjera, ku janë të një gjaku të borë, ku janë brezat përbashkë, po gjyshin e së të gjyshin e kanë përbashkë, trojet e vorët i kanë përbashkë, ta rrugë, shtigjet, krojet, gjdo gjanë kanë përbashkë, dhe pse ata mos të afrohen? Kusht punoj për malin e zi të këka? Ne, shqiptare që duhet për troje shqiptare të punojmë, dhe për të mirë në shqiptareve, natyrisht, unë nuk jam për të fyë kur një person që vepron si njeri, si demokrat, si njeri human, si njeri ligjor, si njeri që t'jep drejten. Në çdo nacionalitet, kusht do qoftë shkrimtar, historian, strateg politik, ai që ndihmon ty me nxirr nga vafria, nga uria e kom fjalën, nga ajo e robnimi, ai që lufton ty me të ndihmu, si kur nga ka ndihmu Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, kongresmen e tjerë, si ka ndihmu shumë personalitete, edhe nga Kosova, edhe nga trojet e Shqipnisë, adej, ata është vetëm për t'i mbajtë si uratën më të shtrejnë se shqiptare duen tjetë zbashkut. Me një zemër, me një men, me një shpirt, për një të përgjithshme. Sepse, edhe nëse ti shkon në një institucion fetar, për ndakord burë, po shko si shqiptar, vepro si shqiptar, mëse ushqe atë besim që e ke ti me do parulla krejt tjetër kuj që s'ka gjënë përbashk as me traditën shqiptare, las me lindje shqiptare, las me zakonin shqiptare, las me vdekin shqiptare. Dhe këtu duhet bajmë një korrigjim në përgjithësi krejt kombi shqiptar. Pra, nderu qoftë gjitha shteteve, edhe Evropës, edhe ata që duhet në ndimojnë, por kur është fjala, shtetë si shtetë, ne duhet jemi shtetë shqiptarë, me gjuhë shqiptare, ligje që duhet një shtetë të ketë, dhe jo të imponuam gjithmonë për shteteve tjera. Turën një mendimtar, një shkenstar e ka veprue e botu një liber, dhe tash neja përkthejmë, fusim aso influcione, një farë ndikime që s'ka gjënë të bajnë me botën shqiptare. Shqiptarët janë të mirë, janë të zotët, janë të zhuët, janë të mirë pritur, janë besnit, janë votër dhe buke lanë, janë djelë që nuk shëndrit një Balkan si e ka tokë shqiptare, ujna, detin, plajë, kroje, gjithaj ka,
Me gjitha trojt për rreth, atë e shqiptar, ditën e kem t'jemi së bashku. Po s'bëjmë gjithë një mendje, më është vështirë për shqiptarët të bie shpesher t'akord, pavarësisht intencionit, pavarësisht dëshirës për të realizuar diçka mjaft pozitive. Zoti Lulesh, ju falenderojmë shumë për të gjithë këtë intervistë që ne bëmë së bashku, për shtjellimin e elementeve dhe shprehjen edhe të vlerësimit tuaj vetjak mbi situatën aktuale të shqiptarëve në Maltëzi. Të shpresojmë që të gjejë një rrugë pozitive drejt zgjidhjes së çështjeve të shqiptarëve që janë aty, sepse ata janë pjesë përbërëse e mbarkombit shqiptar, dhe aq më tepër në këtë kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë, trojet shqiptare të cilët janë ndarë padrejtësisht, siç është pas Kongresit të Berlinit, pjesat e Malit Zi dhe më vonë pas viteve 13 konferencës së Londrës, të gjenden të gjithë paktën shpirtërisë së bashku në kremtimin e kësaj ngjarje të rëndësishme siç është 100 vjetori i pavarësisë. Zotni Floqi, juve dhe stafit tuaj televiziv ju falenderojmë për gjithë spektrin, në vërtet jetën, shpirtin, historinë e Maltësisë që kontriboni një pasni tema shumë transishme. Unë kësaj here, si, ma shumë si Maltësori Maltësisë, malën vërtet si një shqiptar që i duam gjitha troje shqiptare, kisha për t'i lutë vllaznisht, edhe me gjakun shqiptar, edhe me flamurin shqiptar, t'u largojnë disa thashe themeve që i kom pa në internet atje që ka veprojnë kundra njëni tjetrit. T'u largojmë gjanave që nuk sjellin kur fart mire, po sjellin një acarim, të flasim për vlera që në bashkojnë, të flasim për tema që duhet t'i kryejmë, të flasim për arsimin që na duhet të ndihmojmë gjeneratave të reja, të përkrajmë gjeneratave të reja, se na nuk mund të jetojmë me 100 vjet, të lam rrugë të mbarë atyne, të lam një histori të kthjellë dhe të qartë, e të kjartë, dhe kristale mund të thonë, të pastër, jo të përlyeme, jo të lunuame prej dikuj, mos të pranojmë ata që ka nuk është për të mirën e gjithve, dhe përfundimisht po i them, se po është edhe rasti populatës në Maltësinë e Madhe, duhet ju them, mos të merren me thash e të theme, të merremi me tema se çka mund të bajmë për të mirën e gjithve, çka mund të ndalojmë këto pamje që ne as na gëzojnë, as na aprovojnë në një të mirë, nga shteti Maltëzi ose kushdo, dhe ka shumë e shumë gjana për të thënë, por shpirtnis i lus, ti te i kalojnë temat që nuk në sjellin një mirësit përbashk. Unë po e përfundoj me një burë burrit, herojnë kombëtar, një fjalë të Luiz Gurakuqit. Sa ma shumë t'jemi të bashk, aq ma të fort jemi. Sa ma një dashni të afërme, aq ma të ambël jemi me një anitetit. Sa ma shumë që dim për gjakun tanë, aq më nalt jemi në botën shqiptare për një trull për bashk shqiptar. Dhe se së bashku të përfundojmë, zgjedhja jonë përfundimisht ashtë kur trojet shqiptare t'jenë së bashku dhe të luftojmë në vërtet për të mirën e asaj që shqiptare të veprojnë dhe të mendojnë për të mirën e vetë, po dhe shteteve tjera demokratike të ju falenderu Amerikës e zgjidhve, atëherë do të vinë edhe mirësia jonë për cilën unë kam shpresat më. Zoti Lulesh, ju faleminderit. Miru pashim edhe kajtë.